Dëshoj të them se kishim një takim jashtëzakonisht mirë me presidentin Atisari dhe ekipën që ai kullheq në proceset e rëndësishme të bisedimeve për të ardhmen e Kosovës. Ekipi unitetit lidhur me këtë takim, ardhen dhe punën e tij dhe dokumentin që ne ka ofruar sot. Ekipi unitetit mirëpriti takimin e sotëm me presidentin Atisari, me cilin ka nisur faza finale e zgjedhjes së statusit Kosovës. Ekipi unitetit ka pranuar për shqyrtim pakun e presidentit Atisari, si dhe ka marrë propozimet e tij për orarin e mëtejm të angazhimit të ekipit unitetit. Ekipi unitetit do të ofrojë shumë shpejt komentet dhe sugjerimet për pakun e presidentit Atisari dhe është i përkushtuar të vazhdoj procesin siç është kërkuar prej presidentit Atisari. Imin ton, se nga sot edhe deri ora mund të konkludojmë se suvereniteti serbis mbi Kosovën largohet, ruhet dhe garantohet integriteti territorial i Kosovës, Kosova fiton të drejtën që të jetë subjektivitet ndërkombëtar dhe natyrisht nga sot fillon një etapë re, fazë re, një fillim i ri për ndërtimin e shtetit të arshëm të Kosovës. Is being distributed right now. It would be nice to, would you mind saying something?